Në shtëpinë e vjetër fryn heshtja, ora troket si zemër e lodhur. Nëna rri pranë dritares çdo mbrëmje, duart i dridhen, shikimi i humbur. Këtu dikur zërat s'pushonin, fëmijë që qeshnin, që grindeshin lehtë. Sot veç muret i din emrat dhe dyshemeja i mban hapat e vjetër në jetë. Një nga një u ngritën e ikën, me valixhe plot shpresë e frikë. Nanë, veç për pak kohë, i thonë, po pak u bë vite, u bë një jetë e tërë larg shtëpisë. Ajo i përcolli me lot të fshehur, se nëna nuk qan për t'i ndalur. Ajo bekon edhe kur thyhet, edhe kur mbetet vetëm për t'i pritur. Çdo mëngjes zgjohet me emra në gojë, i thërret si lutje, si psherëtimë. E kafeja ftohet pa u pirë, se mendja i shkon larg, përtej çdo kufiri. Telefonin e mban afër zemrës, si t'ishte frymarrja e fundit. Kur bie zilja, zemra i dridhet, kur s'bie, dhimbja i bëhet zakon i përditshëm. "Jam mirë, nanë", i thonë me zë të lodhur. Ajo thot falë Zotit e qesh me zor. S'ua tregon dhimbjen e shpinës, as netët pa gjumë, as vetminë që e mbyt ngadalë çdo orë. Kur sëmuret, nuk thërret askënd, vetëm Zotin e ka dëshmitar. "Mos m'i prek fëmijët", i lutet, "edhe nëse mua më merr, jam gati, veç ata m'i ruaj." Në oborr bari rritet i egër, askush s'e shkel si dikur. Ajo fshin pragun çdo ditë, se shpreson se dikush do të kthehet papritur. Nuk i mungon buka, as çatia, po i mungon fjala nanë nga afër. Një përqafim që s'vjen me postë, një dorë që s'e ndan nga ekrani i ftohtë. Gurbeti ua mori fëmijët, po zemrën e saj s'e mori dot. Ajo jeton për ditën që s'dihet kur dera do të hapet dhe shtëpia do të marrë frymë sërish me lot. Sepse nëna nuk plaket nga vitet, ajo plaket nga pritja e gjatë. Dhe dhimbja më e madhe në botë është një nënë që ka fëmijë, por mbetet vetëm çdo natë.